Balkan. Oj Kosovë, erdhë për para e mos ki frikë, se e kem mik këtë Amerikë, që në u gjetë në ditë të vështira. Heu Amerikë, ty të gjetë e mira. Ndihma jote e dërguar, na mundësoj ne për tjetuar. Prandaj era sot këtu, me shpirt e zemër me të falenderu. Por, s'mjafton kaq për të ruar, pa ta puth këtë tokë të bekuar. Gjithë dhe bashkëtarë kudo në botë që gjenden.